Puna e Komisionit Hetimor për të dhënat e TIMS, njësoj si Komisionit për koncesionet në shëndetësi po bllokohet. Pas ditën e djeshme, mbledhja e Komisionit që drejtohet nga Ervin Saljani dështojt përfundon të punimet pasi socialistët u larguan nga takimi. Për detaje, do të kemi lidhje të drejt për drejt kolegun Anesi Baramemaj. Përshëndes, Anesi, përse dështoj kjo mbledhje fillimisht dhe cilat janë pretendimet e palëve? Që në 20 mbledhje, socialistët në fakt kërkuan që mbledhja të mos quhej një mbledhje e re, por të ishte vazhdimi mbledhjes së javës së shkuar, ku në fund të saj u miratuan dhe kërkesat për informacion të ekspertëve të Partisë Demokratike, të cilat u lexuan nga zoti Ervin Saljani gjatë mbledhjes së ditës së javës së shkuar. Por sipas demokratëve, ajo mbledhje tashmë është e përfunduar dhe ato kërkesa për informacion duhet të dërgoheshin në institucionet përkatëse, por kjo nuk u pranua nga socialistët të cilët kërkuan edhe pushim të mbledhjes, e më pas pushimit të mbledhjes u rikthyen sërish në sallë me të njëjtin mendim dhe deklaruan se nëse nuk do të merre parasysh kërkesa atyre, ata do të largoheshin nga salla dhe kështu bën duke u larguar dhe mbledhja ditën e djeshme dështoi. Pas mbledhjes pat një reagim nga deputeti Ervin Saljani dhe kryetari i komisionit hetimor për sistemin TIMS, i cili akuzoi socialistët se duan të fshehin të vërtetat ndaj dhe u larguan nga mbledhja. Por ditën e sot me Toni Gogun, nën kryetari i komisionit dhe deputeti i Partisë Socialiste, deklaroi në një postim në mediat sociale se largimi nga mbledhja u bë për shkak se ata nuk duhet të bëheshin më pjesë e një farse dhe një komisioni që shkel të gjitha ligjet dhe nuk respekton asnjë prej rregullave dhe ligjeve të kuvendit. Por ky pretendim i Toni Gogut nuk qëndron sipas demokratëve dhe pritet që Ervin Saljani, deputeti dhe kryetari i komisionit hetimor për sistemin TIMS, të ketë dhe një deklaratë për mediat në orën 12:30, ku të sqarojë të gjithë ngërçin që shkruar në komisionin hetimor për TIMS-in, por edhe për vimësinë e këtij komisioni nëse do të ketë një çastje tjetër në mbledhjet e ardhshme dhe do të vijoj puna për këtë komision, apo do të ketë një punë të bllokuar siç ndodh në komisionin shëndetësisë, ku prej 3 herësh radhazi Albana Vokshi nuk po mbledh dot komisionin hetimor pasi socialistët nuk po shkojnë në mbledhje, pasi akuzojnë atë se është e njëanshme dhe thërret mbledhjet pa miratimin e tyre dhe pa konsensusin e të gjitha palëve. Ndërkohë në kuvend ka edhe një paqartësi sa i përket pozicionimit Sali Berishës në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Përse emri Berishës nuk është pjesë e listës së grupit PD-s, pasi Nikola e ka njohur shkresën e Bardhit që revokohen të gjitha masat ndëshkimore ndaj deputetëve? Është e vërtet, kuvendi ka reflektuar ndryshimet në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ku janë rikthyer të gjithë të përjashtuarit, por emri Berishës mungon. Kjo për shkak se zoti Berisha, sipas kuvendit, por edhe Partisë Demokratike, nuk ka qenë asnjëherë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike në këtë legjislaturë, ndaj dhe nuk ka pas asnjë mas ndëshkimore për të. Kujtojmë se zoti Berisha është përjashtuar me një vendim të Luzim Bashës, ku si fillim ai u pezullua e mëtej u përjashtua në kuvendin e Partisë Demokratike të 18 dhjetorit, ku zoti Basha kishte moton zgjedhjen të ardhmen dhe jo të shkuarën. Por tashmë zoti Berisha duhet që të ketë një vetëdeklarim, të dorëzojë një vetëdeklarim në kuvend, ku ai të deklarohet pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pasi me shkresën e zotit Bardhi, ku revokonte të gjitha masat ndëshkimore ndaj deputetëve, zoti Berisha nuk përfshihej për shkakun se zoti Berisha kishte qenë jashtë grupit parlamentar që në nisje të legislaturës në vitin 2023 dhe nuk ka qenë kurrë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndaj pritet që ky ngërsh për zotin Berisha të zgjidhet vetëm me një shkresë të zotit Berisha që vetëdeklarohet si pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku ai të bashkohet me pjesën tjetër, ku përveç deputetëve që kanë qenë gjithmonë në grupin parlamentar, janë bashkuar tashmë dhe të përjashtuarit që janë pjesë e grupit të rethemelimit. Por nuk është vetëm emri Berishës që është jashtë listës, por edhe emri Agron Shehajt, i cili është deputet që ka dalë nga listat e Partisë Demokratike, por është deklaruar si deputet i pavarur, ndaj dhe emri i tij nuk figuron në listën shumë emërore të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ndërsa për zotin Berisha, situata është që ai duhet të deklarohet si pjesë e grupit parlamentar pasi nuk ka qenë asnjëherë pjesë e këtij grupi. Në qartë, në fakt zhvillime ka pasur edhe nga kampi i Partisë Lirisë. Çfarë pritet të ndodhë në konventën e 27 prillit apo shkohet drejt një divorci politik me ta kryemadhe?
Ditën e djeshme, Ilir Meta mblodhi kryesin e partisë së Liris, ku deklaroi se do të ketë ndryshime statutore në konventën e 27 prillit, por paralajmëroi se do të ketë ndryshime rrënjësore ku pikën kryesore kishte nepotizmi. Zoti Meta nuk foli me emra nëse do të ishte një largim i kryemadhit apo i mbështetjes të saj apo familjar që mund të ketë më shumë se një antar në partinë e Liris, por nga ajo që kemi mësuar është se Zoti Meta pritet që në konventën e 27 prillit të deklaroj statutin e ri, ku një pikë e statutit është se nuk mund të ketë më shumë se një antar të një familje në familjen e madhe politike të Partisë së Lirisë. Ndaj dhe prekura e parë e ndryshimeve statutore në Partinë e Lirisë do të jetë Monika Kryemadhi, ku ajo do të largohet nga të gjitha funksionet e saj drejtuese në parti, siç është dhe në kryesia e partisë, ku zonja Kryemadhi bën pjesë, por nuk merr pjesë në mbledhjet që thirren nga Zoti Meta. Po ashtu zonja Kryemadhi e kemi parë të tërhequr në javët e fundit, por Zotin Meta e kemi parë shumë aktiv si në media sociale, por edhe në deklarata dhe konferenca për mediat, ku po deklaron të gjithë programin e Partisë së Lirisë dhe thotë se tashmë nis era e re e Partisë së Lirisë në 20 vjetorin e krijimit të LSI-s që ka qenë deri para 2 vitesh dhe tashmë është Partia e Lirisë. Dhe 27 prill presim dhe divorcin politik mes Metës dhe Kryemadhit, ku tashmë do të jetë fakt që Zoti Meta do të ketë ndryshime rrënjësore në partinë e tij dhe do të ketë një kupol të redrejtuese, ku ditën e djeshme u caktuan dhe dy sekretar politik, Teddy Blushi për qarkun e Korçës dhe Erisa Xhixho për qarkun e Tiranës. Anesit, falenderoj për detajet që vërcolla.